Salianji, përshëndetje, jemi drejt për drejt, unë jam Nisida. Më dëgjoni? Presim pak momente, sepse duket se ka rënë linja. Zoti Salianji, më dëgjoni? Po, tani ju dëgjoj, po. Po, jemi drejt për drejt bashkë, si jeni me shëndet, sepse informojemi se keni një gjendje jo të mirë shëndetësore të gjithë. Pa diskutim që ka njerëz të cilët janë të gagosur nga gurët, ka grashta zana të cilat janë të ngushur në hapësira me... me pak ajër dhe me gaz gjotjellës i cili vjen nga të gjitha anët. Ka njerëz të cilët janë të smur dhe është një situatë pa diskutim e pa imagjinueshme nga një bërë për interes personale të njeriu i cili duhet të kishte luftuar për Shqipërinë. Ju ku po qëndroni tani, zoti Salianji, ku po qëndroni ju tani? Ku jeni? Jeni mbledhur të gjithë bashkë? Po qëndroj, po qëndrojmë në përzyra të ndryshme të gjithë sepse nuk ka hapësira për të qëndruar të gjithë në një vend. Po jemi në zyrat e Partisë Demokratike, ishim një ditë punë. Vendosja demokratëve, po dalë demokratëve, vendosja pa bitë me të pakuar, dhe nuk janë pa diskutim që një tjetë të tyre mund tjetë i mërzitur për shkak të leadershipit, por kjo në ditje dhune, kjo qëndrim aty si një generali një ushtrije të tekur, për të marë për para përfaqësuesit më të lartë Partisë Demokratike, deputetët zgjedhur me vota, pavarësisht se çfarë ka fullisira të këtij lloji një e tjetrën, pa diskutim që është papranueshme dhe duhet marrin përgjigjen e merituar, nëse nuk e bën askush tjetër, duhet marrin përgjigje të merituar dhe të plot për çdo cënim që është bërë çdo njeriu këtu që punon për Partinë Demokratike dhe ka të gjak për Partinë. Zoti Salianji, unë dua të di pak më tepër se çfarë po ndodh aty brenda, çfarë shqetësimi ka? Ju thatë se jeni shpërndar në zyra të ndryshme, por nga ana tjetër kërkuat që të ndërhyjn organet lizbatuese pa të frikë. Janë pothuajse të gjithë të palosur, të gjithë me lot pa ajër për shkak të gazit lotjellës. Ndërhyrja në një institucion publik duhet ishtë të bërë më përpara në një institucion legjitim, si që është Partia Demokratike. Është të vonuar ku shikohen aktet të qartë punës, policia nuk është e pushtetit. A mundemi ta kemi bashkë një lidhje Skype, zoti Salianji? Mundemi ta kemi t'ju shohim me figurë? Ja për pak, po shohim nëse gjej... Po, në mënyrë ndoshta regjia nuk e di, nëse mund na mundësoj një lidhje me video me zotin Salianji, në mënyrë që të shohim se si është brenda situata. Në fakt se kam një thirrje për cilin ndodh që keq përdoret atë situatë. Aty janë njerëz të cilët unë i njoh një pjesë. Duhet të kenë kujdes të mos përdoren, sepse do të përballen me forcën më të ashpër të ligjit dhe pa diskutim që njerëz të cilët njihen dhe keq përdoren dhe që kanë qenë në aktivitet kriminal prej vitesh dhe përdoren për të turur deputetëve të Partisë Demokratike, ndërkohë që aty jashtë ka kolegë tanët me të cilët mund të dinin dhe të kërkonin dhe të uleshin aty dhe të zgjidhej situata. Vendosja e demokratëve përballë demokratëve dhe 500 apo 800 njerëzve të cilët i turren selisë të demokratëve për interesat të një personi duhet marrë fund në mënyrë sa më të shpejtë dhe të menjëhershme dhe duhet marrë përgjigje më të ashpër nga ligji nëse nuk ka. Po, zoti Salianji, ne do ta shohim se si do shkojë, se si do shkojë kjo situatë, që në fakt është shumë e tensionuar, por ajo që unë dua të ngulmoj tani në kufi të ligjit, nëse nuk shkon në kufi të ligjit, gjithë secili prej nesh do të marrë në dorë fatin e vetë të njerëzve që mbështesin dhe do të marrin përgjigjen e merituar. Është e qartë, e thjeshtë, e pastër, nuk ka humbje të këtë vend, pavarësisht nga paratë, pavarësisht nga pushteti politik që kanë demokratët, pavarësisht nga çfarë do lloj gjëje tjetër që të bëjë sot turpin e botës të linë e Partisë Demokratike, ndërkohë që i thrasin për të bërë proces gjasme për pavarësisht. Zoti Salianji, do të mduhet të largohem nga ju, ju falenderoj për lidhje, ndoshta pas pak mund shihemi edhe me video për të kuptuar më tepër se si është situata